Njëjtën ditë ndajmë së bashku këtu nga Këndi i Kuzhinës për gjithë ju, zonja e zotërinj. Siç e shikoni, unë jam me shef Dritanin, ku shef Dritani do na gatojë vërtet një recetë shumë interesante, pasi unë e pashë dhe ma shpjegoi se çfarë përbërësish ka ajo. Përshëndetje, shef Krenari. Është kënaqësi që edhe sot do të bëjmë për gjithë teleshikuesit një recetë që do të quajmë fileto viçi me qepujka. Me qepujka. Është shumë interesante, është tradicionale, të gjithë janë përbërësit që lehtësisht mund t'i blejmë të gjithë në shtëpi tona, nuk kushtojnë shumë. Edhe do të shikoni se si do të ecë kjo recetë. Atëherë të shohim për. Fillojmë me radhën e parë të punës duke qëruar qepët tona. Fillojmë qepët. Fillojmë me qepët. Zhveshim qepët nga lëkura e tyre. Cipa e jashtme. Cipën e jashtme. Heqim cipën e jashtme. Qepujkat. Ne mund t'i merrshim dhe qepujka të konservuara, por i kemi më mirë kështu. Mjafton t'i blejmë pak të vogla qepët, ose mund t'i blejmë qepujka në pazar. E mira ishte që ne të ekspozonim tamam ashtu siç duhet. Më me qepujka t'i qërojmë që ata të shohin. Po, kjo është e mira. Vërtet, po, ju do ta bëni një kombinim me djathin kaçavall, me verën. Bëhet një kombinim mes djathit, verës edhe ullinjve. Një recetë vërtet tipike për të shoqëruar me një verë të fortë të kuqe, me gradacion të lartë alkooli. Sepse gjithmonë mishi i kuq i viçit ka nevojë për të shoqëruar me verë të kuqe, shumë të fortë. Qërojmë me qepën e fundit. Ja, pra, vërtet shumë i këndshëm ky kombinim. Qepë, mish viçi, ulli, rukula, që na bën mirë për hollimin e gjakut, dhe sot dhe djathin kaçavall. Atëherë, Dritan, na shpjego pasi ju i keni qëruar qepët. Pasi kemi qëruar qepët, shohim që janë disi pak të mëdha, dhe nuk do ishte mirë që në pjatë të servirë në këtë mënyrë, pasi duhet që edhe syri që të jenë të bukura në pjatë. Ju si na mendoni që janë ta servirë, si, po, si mendoni? Tani që janë pak të trasha, do t'i heqim disa nga fijet që ajo ka, disa rrathë, që të dali paksa më e vogël. Por nuk do t'i çojmë dëm, sepse do t'i grijmë dhe do t'i hedhim në tigan. Në tigan. Atëherë i heqim 2-3 nga rrathët që ajo ka. Që jo tani ka dalë pak më e vogël. Më e vogël. Të jetë ashtu siç duhet të jetë. Si këto dy që janë më para. Të bëjmë tjetër me këtë formë. Bëjmë një të ngjethë me qepën tjetër. I heqim sipas dëshirës. Sa të vogël dëshirojmë ta lejmë qepën, aq më shumë i heqim. Këtë qepë tani që ka ngelur. Po. E presim. Ta bëjmë gati për të skuqur. E presim në kubik të imët, që të mos duket në tigan. Ju kuptoj. Të ketë mundësi për të shkrirë sa më mirë. Domethënë me pak fjalë ne nuk çojmë gjë dëm ndër ta. Po, në kuzhinë asnjëherë, asnjë përbërës që ngelet nuk del dëm, sepse mund të përdorim në supra të ndryshme për gjithçka. Për çdo gjë që ne dëshirojmë. Ju kuptoj. Edhe qepën tjetër, e kemi gati. Dhe i kemi bërë të një masie. Po, i kemi bërë të një masie të barabartë. Qepët. E para, me një laps, një letër, shënoni të gjithë përbërësit që Dritani ka ekspozuar në tavolinë dhe shënoni dhe mënyrën se si Dritani do t'ja propozojë për një shef shumë i suksesshëm Dritani. Atëherë, shef Dritani, u shoh. Qepën e kemi gati. Po. Vazhdojmë me ullinjtë. Nuk do t'i bëjmë, nuk do t'i lejmë kështu siç janë kokër, sepse janë me bërtham. Po. Ndoshta në shtëpi tona mund kur i blejmë, mund t'i blejmë edhe pa bërthama që t'i kemi gati. E po tani ja heqim bërthamën duke i prerë kështu. Pasi presim ullinjtë, ne do t'i skuqim ullinjtë? Po, do t'i skuqim paksa, së bashku me fileton e viçit. Me fileton e viçit. Edhe ullinjtë dhe qepën e grirë. Edhe ullinjtë dhe qepën e grirë. Po që edhe që edhe, edhe qepën që është kokër, që kemi nxjerrë kokër. Qepujkën. Qepujkën ndryshe. Ja, po, vërtet një recetë shumë interesante nga shef Dritani. Është një kombinim shumë i shijshëm mes ullirit edhe shijes që lëshon vera. Vërtet. Ja, rukula, rukula është një, është një salaturin që tashmë është futur dhe në tregjet tona.